Sido që të përfundoj, do të jetë një ndeshje e bukur. Gjermania dhe Spanja do të luajnë për herë të parë në një finale të një turneu ndërkombëtar, i cili nuk ka zgjënjur me futbollin e ofruar. Skuadrat më të vendosura të Euro 2008 do të zbrisin në fushën e Ernst Happel të Vienës për trofeun e çmuar. Akti të fundit do t'i mungojë David Villa dhe Mikael Ballack, të dy të dëmtuar. Megjithatë, për kapitenin gjerman ka ende një fije shpresë, pasi trajneri Löw do t'ia ruaj vendin deri në fund në rast të një mrekullie. Si gjermanët edhe spanjollët nuk tregojnë planet e tyre, por pritet që në fushë të jenë lojtarët që dhanë më shumë në takimet e deritanishme. Spanja nuk humbet për 21 ndeshjesh, por me Gjermani në një aktivitet zyrtar mban mend vetëm një sukses 24 vite më parë, në kampionatin Europian kur shkojnë në finale për herë të fundit. Të dy skuadrat do ta mbështesin lojën e tyre te mes fusha, por aksionet e iberikëve janë më të frikshmit e turneut, pa llogaritur këtu pasimet dhe zotrimin e topit. Franz Beckenbauer shpreson që ndeshja të vendoset te goditja 11 metërshave, pasi Gjermania nuk dështon në raste të tilla që prej 1982-shit. Ndërsa mbretja Juan Carlos i Spanjës, që pritet të jetë në stadion, parashikon një triumf 2-1 të ekipit të tij. Sa për atmosferën e finales, ajo ka përfshirë edhe Vienën, ku kampi më i madh i tifozëve do të presë 75.000 persona, ku më të shumtit janë gjermanët. Shumë të tjerë do të ndjekin sfidën e madhe në Berlin dhe Madrid, për të shpërthyer në një festë që pritet me padurim nga të dy kahet.